Duke kujtuar sakrificën e jashtëzakonshme dhe kontributin historik të popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi, të shprehur përmes dekadave të rezistencës politike e qytetare dhe kulmuar me luftën çlirimtare, duke nderuar dhe përkujtuar me respekt të thellë të gjithë të vrarët, dëshmorët dhe martirët e kombit që dhanë jetën për lirinë e Kosovës, si dhe duke theksuar rolin vendimtar të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës si forcë organizuese dhe mbrojtëse e aspiratave për çlirim, mbi të cilat është ndërtuar shteti i pavarur dhe sovran i Republikës së Kosovës. Duke theksuar se mbrojtja dhe afirmimi i së vërtetës historike, si dhe respektimi i dinjitetit të viktimave, të mbijetuarve dhe të gjithë atyre që kontribuuan në lirinë e vendit, përbëjnë detyrim të patjetërsueshëm kushtetues, moral, shtetëror, në funksion të ruajtjes së identitetit kolektiv dhe të drejtës historike.